Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Sargjoni para kot, aplikoni këtë përbërje natyrale edhe zgjidhni këto probleme të flokut. Kur shohim që flokët po na bie në tokë, ne të gjithë stresohemi. Rënja e disa fijeve të flokut është normale, por mund të kemi probleme nëse shikojmë se po humbasim një shumë të madhe të flokut. Që të mos bini pre marketingut të shampove ose produkteve të tjera shumë të kushtueshme, të cilat premtojnë se floku mund t'jetë i dëndur, ne ju rekomandojmë disa përbërje shtëpiake me receta natyrale pa efekte anësore. Maska që do ju tregojmë tani është 100% natyrale për t'i bërë ato edhe më të plot, për të ndaluar rënjën e flokut dhe për të përmirësuar shëndetin e flokut tuaj. Nëse aplikoni një herë në javë këtë mask, do ju siguroj gjithashtu përfitime që përmban këto përbërës natyral. Përbërësit të cilët ju nevojitem për këtë mask për të kujdesur për flokun tuaj janë: një vezë mesatare, një banane mesatare, një luk gjelle me mjalt, gjysmë gote me birr. Pasi keni siguruar të gjitha përbërësit, filloni me përgatitjen e kësaj recete. Në një blender vendosni të gjitha përbërësit, derisa të merrni një masë konsistente e miksoni mirë me të gjithë përbërësit. Masën e përfituar në mënyrë që përbërësit e maskës të përthithen maksimum nga skalpi, e aplikoni në flokë të pastër dhe skalp jo të yndyrshëm. Presim për 1 ose 2 orë duke vendosur një kapuç dushi gjatë këtij procesi. Pas kësaj, procesi i larjes së flokut mund të bëhet me ujë të bollshëm. Përbërësit e maskës bashkëpunojnë për të parandaluar këputjen dhe rënjen e tyre. Fuqizuar rënjen e flokut, por edhe për të stimuluar daljen e flokut të ri. Mjalti përmban vitamina dhe minerale që stimulojnë rritjen e flokut dhe riparojnë flokët e dëmtuar. Banania fuqizon seksionet e dëmtuara të flokëve, kurse birra luan shumë rolin e balsamit pasi stimulon rritjen e flokëve, falë përbërësve që ajo përmban. Veza sigurisht është një produkt më i mirë për këto maska, pasi përmban proteina të cilësisë shumë të lartë. Këto proteina sigurojnë flokët e shëndetshëm dhe gjithashtu mbi të gjitha stimulojnë rritjen e tyre. Ka shumë produkte për kujdesin edhe rritjen e flokut, por ato janë shumë të shtrenjta dhe nuk japin efekte shumë pozitive. Nisur nga kjo arsye, janë të shumta edhe produkte natyrale që ideohen, testohen dhe provojnë efekte të zbuluara nga njerëzit e rëndomt ose ato të cilët mund të përfitojnë shumë nga këto produkte. Një produkt i tillë ka të bëjë edhe me këtë që do ju tregojmë në këtë video. Është një recetë e re për rritjen e flokut. Në një periudhë të shkurtër kohore, duke përdorur këto përbërës, flokët tuaj do të rigjenerohen në mënyrë të konsiderueshme. Receta është shumë e thjeshtë dhe mund ta bëjë secili nga ne. Përbërësit që ju duhen janë: gjysmë gote birr, gjysmë banane, një luk gjelle me mjalt organik dhe një everë dhe veze. Vendosni të gjitha përbërësit në një enë dhe i përzieni ato mirë me njëri tjetrin. Më pas, atë maske shpërndani në vendet e prekura, pra në ato vende ku keni më pak flokë në kokën tuaj. Ky përbërës shpërndahet me dorë, duke bërë një masazh të lehtë. Nëse përzierja fillon të depërtojë në lëkurë, ju duhet të ndjeni një ngrohtësi të lehtë dhe kjo vepron në mënyrë efektive edhe në skalpin e kokës. E vendosni këtë recetë në kokën tuaj të paktën për një javë me radhë, duke e mbajtur për rreth 1 orë e gjysmë, dhe kështu do të përmirësoni cilësinë e flokut tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Jastëku i mbuluar me qime, dyshemeja e veshur po ashtu me qime, me siguri që gjëja e parë që ju vjen ndërmendje është të shikoni se sa flokë ju bie. Por përpara se ta alarmoheni, duhet të dini se rënja e flokut është një proces biologjik dhe po aq i natyrshëm. Një person mund të humbas nga 40 deri në 100 fije flokut çdo ditë. Nuk duhet të gënjejmë nga gjatësia e flokut e të mendojmë se po humbasim shumë flokë. Ndonse në periudha të caktuara kjo gjë mund të ndodhë. Sa gjenetike kjo gjë përcaktohet edhe nga stili i jetës dhe shumë faktorë të tjerë. Çdo lloj traume fizike ose emocionale, si për shembull një operacion, një aksident ose një sëmundje, mund të shkaktojë rënje të përkohshme të flokëve. Shtatzania është ndër shkaqet kryesore të rënjes së flokut. Ndryshimi i balancave të hormoneve ndikon drejtpërdrejtë në shëndetin e flokëve. Shumë vitamina A. Nëse çfarëdo lloj arsye po merrni vitamina A, doza e kësaj vitamine mund të shkaktojë rënje të flokut. Mungesa e proteinave.
Nëse regjimi juaj ushqimor nuk përmban sasinë e duhur të proteinave që kërkon trupi, mundeni që të keni humbje të mëdha të flokut nëpër shtëpinë tuaj. Anemia është ndër sëmundjet që ndikon drejt për së drejti në rënien e flokut. Mungesa e vitaminës B, nëse mbi doza e vitaminës A ju shkakton probleme, deficiencën e vitaminës B mund të shkaktojë një rënje më të madhe të flokut. Lupusi, një sëmundje autoimune mund të shkaktojë rënje floku. Rënja drastike në pesh mund të shoqërohet gjithashtu me rënje floku. Medikamente të ndryshme si antidepresantët ose pilurat e dobësimit kanë efekte negative për shëndetin e flokut tuaj. Nëse ndiqni këshilla që do ju tregojmë në këto video, mund të përshpejtojnë edhe rritjen e flokut. Masazhoni skalpin e kokës në të lagur dhe në të thatë. Nuk është e thënë që skalpi të masazhohet vetëm gjatë kohës së dushit, por edhe pas tij me disa pije dhe vajra esencial. Në këtë mënyrë ju do të përshpejtoni qarkullimin e gjakut dhe folikulat e flokëve do të ushqehen më mirë. Vitamina. Dermatologët të ndryshëm sugjerojnë gjithashtu marrjen e vitaminave për të ushqyer flokët dhe për të shpejtuar procesin e rritjes. Vitaminat duhet të përmbajnë derivate të vitaminës B dhe antioksidant. Prijini flokët rregullisht. E dimë që vajzat u shmangen shumë parukjereve, por sepse nuk duan të shkurtojnë flokët, por nëse dëshirojnë që këto të fundit të rriten shpejt dhe të jenë të shëndetshme, duhet i prisni ato rregullisht. Mos harroni përdorimin e zbutësit. Shampoja largon papastërtitë nga flokët, ndërsa balsami ushqen dhe jep shkëlqim flokut. I shpëlani me ujë të ftohtë. Shpëlarja e fundit duhet bërë disa sekonda me ujë të ftohtë. Kjo do të parandalojë humbjen e lagështisë nga rrënja deri te flokët. Shëndeti i flokëve është i lidhur ngushtë jo vetëm me stresin, por edhe me ushqyerjen e shëndetshme. Mosha 35 vjeçare përbën një moment kritik për të rënë në floku. Në këtë moshë, floku ka tendencë të hollohet dhe të bjerë. Rënja dhe ollimi i flokut është një nga përbërjet kryesore të jetës. Ekspertët kanë identifikuar disa mënyra krejt natyrale për përmirësimin dhe rritjen e shëndetshme të flokut. Bëhet fjala për 6 ushqime të shëndetshme dhe shumë të rëndësishme, të cilat duhet i konsumoni vazhdimisht. Barishte. Barishte si spinaqi ose kaleja ofrojnë doza të mira të hekurit, një mineral thelbësor që qetëson edhe përmirëson flokun tuaj. Mungesa e hekurit është një nga shkaqet më të përhapura në rënien e flokut tuaj, ndaj duhet të tregoni kujdes dhe duhet të merrni këto barishte. Agrumet. Portokalli dhe limoni, qitroja janë disa agrume të mira dhe të pasur me vitaminën C. Kjo vitaminë që tretet në ujë ndihmon në përthithjen e ushqyesve të rëndësishëm për shëndetin e flokut, siç është hekuri. Patatja e ëmbël. Flokët janë pjesë që rriten më shpejt në trupin e njeriu. Ai ka nevojë për shumë vitaminën A, e cila gjenden me shumicë te patatja e ëmbël. Vezët. Vezët janë të pasur me protein, e cila garanton rritjen e shëndetshme të flokut. Ky i fundi në vetvete është i përbërë nga proteina. Keratina gjenden në çdo lloj fije floku, prandaj proteina duhet konsumuar çdo ditë. Avokado. Avokadot bëjnë mrekullim për flokun e thatë. Ato janë të pasur me vitaminën A, D, E, B6, por edhe proteina, aminoacide, magnez, acid folik, bakër dhe hekur. Vitamina E në veçantë ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut, që është thelbësore për rritjen e flokut. Arorët dhe farat. Acidet yndyrore omega 3 që gjenden me bollok të arorët dhe farat janë të domosdoshëm dhe shumë të rëndësishëm për rritjen e flokut. Bajamet dhe arat janë ndër të pasurat me acide yndyrore, por më tepër arorët përmbajnë vitaminën D, që ndihmon në rritjen dhe trashësinë e fijeve të flokut tuaj. Flokët janë të uritur për ushqime të duhura. Në vend të mbështesni te shampo dhe produktet e tjera, ushqimet që do ju tregojmë në këtë video janë të përsosura për shëndetin e flokut dhe për të balancuar hormonet. Gjalpi bajameve përmban një shumëllojshmëri të gjerë të lëndve ushqyese, duke përfshirë proteinat, yndyrat e shëndetshme dhe vitaminat të caktuara, të cilat janë të lidhura me shëndetin e flokëve. Përmbajtja e vitaminës E në farat e bajameve është veçanërisht e mirë për mbajtjen e flokëve të shëndetshëm. Vetëm disa kokra bajame ofrojnë yndyrat dhe vitamina T të mjaftueshme për trupin. Mandarinat. Përfitimet e mandarinës ndikojnë në flokun tuaj në disa mënyra. Vitamina C që gjenden në to e bën më të lehtë të trupin të thithë ekurin, siç është ai i spinaqit. Vitamina B12 e mandarina nxit rritjen e flokut, zvogëlon humbjen e flokut dhe ngadalson procesin e zbardhjes së tyre, duke pasur flokë më të shëndetshëm.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.